Sot, duke vizituar këtë Panair, ku përveç produsve nga Shqipëria, Serbia dhe Maqedonia e Veriut, janë edhe produs nga shumë vende tjera, edhe nga vende me një famë shumë më të madhe për prodhimin e verës, besoj që i kemi dhënë mundësi produsve tanë që jo vetëm të shkëmbejnë eksperiencat me njëri tjetrin dhe jo vetëm të gjejnë mundësin për të bashkëpunuar me njëri tjetrin për të rritur zgjeruar tregun e tyre, për i kemi dhënë mundësi edhe produsve dhe tregtarve të verës jashtë këtij rajoni që të shikojnë në një hapësirë të përbashkët kaq shumë prodhime që përndryshe do të duheshin udhime të gjata dhe kohë e madhe për të shikuar. Dhe sot këtu janë 22 prodhues nga Shqipëria, ndërkohë që në Shqipëri çdo vit rritet me 10% sipërfaqja e vreshtave. Dhe unë jam i bindur që ky Panair, edicioni i parë i cili mbahet në Beograd, dhe synojmë ta zhvillojmë në mënyrë të përvitshme duke ekspostuar nga njëri kryeqytet në tjetrin, do të nxisë edhe plot të tjerë që të përfshihen në këtë aktivitet. Dhe ndërkohë, sot ne kemi një vëllim tregtar mes tre vendeve tona, i cili është nga afro 60 milion. Flas vetëm për prodhimet bujqësore në afro 100 milion. 36 milion euro më shumë se sa vetëm një vit më parë. Dhe potenciali është shumë herë më i madh pa diskutim, dhe këto nuk janë vetëm se hapat e parë të një rritje që do të jetë vazhdueshme dhe të një shfrytëzimi gjithmonë e më të madh dobishëm të gjithë potencialit ton. Ashtu si kundër eksportet shqiptare me Serbinë janë rritur vitin e fundit, flas përsëri për eksportet bujqësore dhe për fertilizator afro 30%. Po kështu edhe me Maqedoninë e Veriut, ndoshtë pak më pak, po gjithsesi afro 30%. Gjitha këto dhëna dhe plot të tjera ne na mjaftojnë për të vazhduar ta çojmë përpara këtë nismë, si një nismë që nuk është nismë e jona, por është një nismë për njerëzit, është një nismë që ju takon njerëzve, është një nismë që i takon të gjitha tyre që prodhojnë, të gjitha tyre që eksportojnë, që importojnë, të gjitha tyre që ofrojnë shërbime,